Sigurisht. Ke pasë një mëci shumë të mirë, që është pëlqy shumë edhe nga jashtë, edhe me Albin. Edhe Albin, oh, i kosisht jetë asoj, ka ditë që ta paragjykoj njerës, por edhe ajo, të themi, të drejten, ka arrit ta marë zemën e publiku dhe ta ndryshoj të tansisht mendimin e publikut për të. Ka qenë një prej mikeve tua më të mira, të brenda dhe të kaderit. E vërtit. Me Albin, domethënë, Albi ka qenë një show që shumë e ngushtë në Big Brother, shpesoj që ka me qenë edhe kur dalim jashtë, është një voice fantastike, karakterin shumë të fort, është shumë stabile, nuk ka pas hiç lohatje emocionale. Ka një hera kur po ke ondra, dhe më dhëmë për vajzën e sajna, sepse nuk ka qenë edhe let me lonë vajzën 5 vjeqare jashtë, në fakt Zazu se dija i pat 5-6 vjetë. Edhe kur po ke ondra, dhe më dhëmë që i ke mu shpesh hera herët, më dhe ke lëmë, po kam qef me full për diçka. Qështu edhe une që i kom bo me tonë, dhe më dhëmë, kur kom pas une nevoj për nëjë sen, kështu që ka qenë shumë reciproke, gjithë dhe sen, edhe më ka prejke edhe shumë historia sajna, dhe më dhëmë, kur më ka thonë që 19 vjetë sukonë në Shqipëri, në venin e sajna, është paka shumë prejkësi, dhe më dhëmë.